Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një serb është arrestuar në ndyshimin se është përfshirë në veprën penale krim lufte kundër popullsisë civile. Sipas njoftimit të policisë, njësia për hetimin e krimeve të luftës në bashkëpunim edhe me autorizim të prokurorisë speciale ka zhvilluar hetime lidhur me krimet e kryera gjatë periudhës kohore të viteve 98-99 në Kosovë, ku përmes rrugëve hetimore operative ka pranuar informacion për një të dyshuar potencial si pjesëmarrës në këto krime, konkretisht në masakrën e Dubravës në maj të vitit 1999. Me urdhër të prokurorit është lëshuar akt vendim për arrestimin dhe ndalimin policor në kozgjatje prej 48 orësh. Pas vrasjes së 35 vjeçares, presidentja Vjos Osmani ka thirrur për sot mbledhjen e Këshillit për Demokraci dhe të Drejtat të Njeriut. Në këtë takim ku do të marrin pjesë të gjithë liderët institucional, pritet të dilet me qëndrime konkrete për masat që duhen ndërmarr për parandalimin e dukurisë së vrasjes së vajzave dhe grave në vendin tonë. Këtë takim përveç liderve institucional do të marrin pjesë edhe udhëhecësit e institucioneve të drejtësisë, udhëhecësit e institucioneve të sigurisë, përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues të institucioneve të pavarura, me dy pika konkrete në agjendë. E para, se cili institucion do të jetë inputin e vetë, lidhur me mangësit që ekzistojnë në sistemin tonë, për mbrojtjen e jetës së vajzave dhe të grave, dhe e dyta, do dalim me përfundime, me konkluzione konkrete se si të parandalojmë këto akte të dhunës dhe këtë femicid sa më urgjentisht që të jetë e mundur. Shpresoj shumë që secili nga institucionet do të vijë me një listë veprimesh konkrete, të cilat në ombrellin e Këshillit për Demokraci dhe të Drejtat e Njeriut, i cili edhe do të mbikëqyrë zbatimin e tyre, do të shtyhen përpara, duke kuptuar seriozitetin e kësaj situate jashtëzakonisht tronditëse për gjithë shoqërinë tonë dhe për shtetin tonë. Jemi në sfidë si shtet, jemi në para një sfide serioze si shoqëri, sepse femicidi duhet urgjentisht të ndalet dhe nuk mund të tolerohet më. Ndërko, Ministra Drejtësisë Albulena Agjiu lidhur me rastin e vrasjes së gruas shtatzën deklaroi se si pas informacioneve të para, ka dështim zinxhirora ndaj në momentin që do të pranojnë raportit e inspektimit qoftë nga policia, inspektorati shëndetësor apo nga qendra për punë sociale, do të ndërmerren veprimet në kuadrë të kompetencave që kanë. Agjiu këto komente i bëri gjatë aktivitetit në kuadrë të fushatës globale, 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Duke pasur parasysh që si pas informacioneve të para, ka dështim zinxhiror dhe për këtë, si që kam thënë edhe dje, në momentin që do të pranojmë raportet e inspektimit qoftë nga policia, qoftë nga inspektorati shëndetësor, apo nga qendrat për punë sociale, do të ndërmerën veprimet në përputhje me kompetencat. Kur kërkohet dorëheqja, duhet të jepen arsyet se dhe më të në cila është arsyeja ja se kërkohet dorëheqja dikujt. Ministria e Drejtësisë ka kryer gjitha kompetencat në përputhje me mandatin. Ministria e Drejtësisë nuk ka të drejtë që ti kërkoj prokurorit të veproj, dhe më thënë të merë mas të paraburgimit apo të ndërmer veprimet të tjera. Ministria e Drejtësisë nuk ka të drejtë që të shkarkoj prokuror dhe gjyqtar. Duket që kërkesat e tila ose po bëhen sepse nuk e din ndarjen e përgjegjësive dhe kompetencave, ose bëhen për arsye të caktuara dhe fare nuk e kanë hallin të gratë që po vriten, por problemin e kanë me qeverin Kurti. Kjo çështje është e papranueshme. Edhe dy ditë pas vrasjes së shtatzënës tek QKK-ja, i dyshuari gjendet ende në arrati, ndërsa sot do t'i jepet lamtumira e fundit shtatzënës 35 vjeçare Hamide Magashi, e cila u vra nga ish bashkëshorti i saj. Familjarët thanë se ndjera në vazhdimsi ishte e torturuar nga ish bashkëshorti, ndërsa kërkojnë vënje të drejtësisë. Për drejtësi protestuan edhe aktivistet të drejtave të grave, të cilat kërkuan edhe përgjegjësi institucionale.
Projekt ligji për zyrtarët dhe për pagat në sektorin publik po shqyrtohen sot në mbledhjen e Komisionit për Administratë Publike. Projekt ligji për zyrtarët publik ka për qëllim rregullimin e marrëdhënies së punës së tyre në institucionet e Kosovës, kurse projekt ligji për pagat ka për qëllim të krijojë një sistem të njëtrajtshëm të pagave që përfshin parimet dhe rregullat për përcaktim të pagës në sektorin publik. Procesi i kësaj reforme jo të lehtë, përveç se është pjesë e programit të kësaj qeverie, është fillimisht nevojë e kahmaçme për të kaluar nga një administratë e mbyllur dhe me problematikat e identifikuara ndër vite drejt një administrate të hapur për të gjithë që në qendër ka shërbime efikase për qytetarët dhe bizneset. E kam potencuar edhe në seancat në kuvent se në komunikimet publike, edhe kudo ku është diskutuar për projekt ligjin për zyrtar publik, se procesi hartimit të tyre edhe i adresimit të çështjeve të ngritura është gjithmonë një objektiv të qartë, administratë publike, profesionale dhe mundësi të barabarta. Hartimin e këtij projekt ligje kanë kompletuar edhe takimet me palët e interesit për gjatë gjithë fazave për të kompletuar kështu një projekt ligj që ka në qendër vetë zyrtarin publik, marrëdhënia e punës së të cilit po rregullohet duke u bazuar në parime të qarta që mundëson zhvillimin faktik të tij e rrjedhimisht edhe të administratës. Edhe të premtën në dhomat e specializuara ka vazhduar seanca apelit në çështjen e ish-krerëve të OVL-s UÇK-s Hysni Gucati në Simeradinaj. Seanca apelit e kryesuar nga gjykatësja Michel Picard ka vazhduar me parashtrimet e zyrës së prokurorit të specializuar dhe më pas me atë të mbrojtjes. Fillimisht prokurori specializuar në detyrë Alex Whiting tha se Gucati e Radina janë dënuar në mënyrë të drejtë për krimin siç e ka quajtur ai, të cilën e kanë kryer. Pala mbrojtësa apeloi vendimin me anë të cilët ata u dënuan me nga 4 vjet e gjysmë në burgim, ku do t'i llogaritet koha e kaluar në paraburgim dhe me nga 100 euro gjob. Rreth 10 objekte hoteliere dhe vikend shtëpiza janë duke u sekuestruar përkohësisht nga Prokuroria Themelore në Ferizaj në vazhdim të aksionit për sekuestrimin e objekteve të ndërtuara në Brezovic, konkretisht në zonën e tretë të parkut kombëtar Sharri. Prokurori i rastit Rasim Maloku ka bërë të ditur se aksioni i sotëm është vazhdimsi e aksioneve të mëhershme në zonën e Brezovicës. Ndrojmë tem, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka kujtuar presidentin Ibrahim Rugova në 78 vjetorin e lindjes, duke cilësuar ideator të shtetit të pavarur të Kosovës e pris. Me urti e dije të pashoqja, i arritje të artikulante, politikisht vullnetin e qytetarve të Kosovës për të jetuar të lirë në tokën dhe shtetin e tyre, ka shkruar Osmani. Edhe kreu i AK-s Ramush Radinaj në ditën e lindjes së Rugovës tha se ai kujtohet si personaliteti një politike humane, paqësore, në interes dhe në mbrojtje të drejtave të popullit të Kosovës. Ndër të tjera, Radinaj tha se e ka pasur nderin që ka punuar me të në vitet e lirisë. Ka vdekur në moshën 47 vjeçare ish gazetari Serem Gjergji. Ai ka filluar karrierën e gazetarit para luftës, ndërsa pas luftës në Kosovë ka punuar në disa media të shkruara dhe elektronike. Gjergji ishte edhe njëri ndër gazetarët e parë që nisi punën në Radio Televizion e Kosovës në vitin 1999. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës u ka shprehur ngushëllime familjarëve, miqve dhe kolegëve për vdekjen e ish gazetarit Serem Gjergji. Parashikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë, miru pafshim.